Vivte dhe rrihte qytetarët pezullohet polici në Shkodër, AMP gati procedurat për arestimin e ti. Autoriteti i mbikëqyrjes policore ka përjashtuar me njëherë efektivin Shkëlqim Gjonaj pas publikimit në media të një video ku ai vjedh nga një makinë private portofolin e drejtuesit të mjetit. Ndërkohë, një tjetër video Gjonaj shihet duke rrahur një qytetar. AMP me anë të një reagimi sqaron se ka pezulluar oficerin ndërsa ka nisur procedurat. Njoftimi. Në vijim të informacionit të dhënë nga drejtoria vendore policisë Shkodër për pezullimin nga detyrat punojnësit të policisë nën komisar shëgjë me detyr specialisti policisë rendit në komisariatin e policisë Shkodër, sqarojmë se pas transmitimit të një rasti tjetër të abuzimit me detyrën nga ky punonjës policie, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit ka firmosur përjashtimin e menjëhershëm nga policia e shtetit të punonjësit të policisë nën komisar shëgjë. Ndërkohë, AMP është duke kryer veprime procedurale për arrestimin e tij. Policia e shtetit falenderon mediat që denoncon raste të tilla dhe siguron qytetarët dhe mediat se është e vendosur për të larguar nga radhët e saj cilin do punonjës që do të cënoj të drejtat dhe liritë e qytetarëve apo do të abuzojë me detyrën.